Përshëndetje dhe mirë se vini përsëri në kanalin tim. Unë kam hapur një vlog të ri edhe sot dita ime ka nisur me xhiro. Kam qenë tek Tegu edhe dua t'ju tregoj shpejt e shpejt se çfarë kam bler, sepse ora është në fakt 2 e drekës edhe më ka marrë shumë moria. Ndërkohë unë kam shkuar që në mëngjes tek Tegu edhe në ato ora akoma nuk ishin hapur, donte edhe 10 minuta. Kështu që u futa tek Elsi Waikiki, duke qenë se unë nuk është se kam marrë shumë rroba me vete dhe tani që ngrohet koha, doja në fakt disa bluza të jenë të bardha ose ngjyra të tjera të jenë pambuku. Kam bler para disa vitesh te Elsi Waikiki 1-2 bluza të tilla, siç po ju them, edhe më kanë rezistuar shumë edhe kanë qenë shumë të mira, të lehta, të freskëta edhe nuk janë prishur shpejt, pavarësisht se i kam bler shumë herë në lavatriçe. Kështu që sot gjeta këto 2 bluzat. E para është kjo, është e bardhë e thjeshtë dhe lexon Palermo. Edhe nga mbrapa është kështu. E mora në masën medium për arsye se dua që t'i kem të lirshme, t'i vesh me xhinse të shkurtra ose dhe xhinse të gjata ose me tuta, edhe ngjajnë shumë lezetshëm. Kjo është shumë e plot. Po ta shikoni, nuk e di a dallohet mirë në kamera, por është material shumë i plot, edhe nuk e di se ça. Besoj se pambuk është, por ta shikoj pak për siguri. Kjo është pambuk, po. Dhe 81% pambuk dhe 19% është poliester, kështu që është më shumë se 80% është pambuk edhe janë shumë të mira. Bluza tjetër është kjo këtu, edhe kjo është e bardhë, vjen pak në fakt si në qumësht. Është e thjeshtë edhe kjo me këto logot këtu. Edhe lexon Il Dolce Far Niente, nuk më ndahet Italia, dua të shkoj prapë në Itali. Dhe këto ishin 2 bluzat, ishin nga 6.000 lekë. Më pas shkova tek Zara. Pse shkova tek Zara? Arsyeja e ikjes time sot tek Tegu është sepse javën tjetër un kam ditëlindjen e dajes time në Korçë, do shkoj në Korçë dhe ai do e bëj në lokal. Do jetë një ditëlindje tamam. Edhe duke qenë se përsëri nuk kam se çfarë të vesh, se të gjitha gjërat i kam në final, shkova për të provuar disa fustane të cilat i kisha parë online, por ai që unë zgjodha, domethënë unë do ju lut ca klipe më përpara se tani, edhe nuk doja u tregoj se cilin kam zgjedhur, por kishte shumë gjëra të bukura, kishin të gjitha gjërat e verës, të pranverës, edhe ishin super të bukura, por shumë shtrenjtë. Unë e zgjodha fustanin, por fustani që unë zgjodha nuk e mora me vete, duke qenë se masa M, masa S nuk më bënte. Kam porositur masën M dhe duhet ta marr përsëri javën tjetër të shkoj tek Tegu dhe ta marr. Sepse nëse do e
bëja porosin që të më vinte në shtëpi, do donte më shumë se 10 ditë, kështu që i bie të kaloj ditëlindja e dajës edhe pastaj të më vi fustani. Duke provuar fustanet atje, kam provuar një fustan të zi, i cili kishte policia. Si që thoja, provova një fustan të zi cili kishte një si tip rripi në mes, që e pëlqyen shumë personat që au qova në WhatsApp. Edhe thërë pse jo ta marrë, ta kem për gjatë verës, e vesh me shapka, me pupa, me sandalet të thjeshta, ose edhe mbas dite mund ta veshësh për shembull me një paltaka të thjeshta. Unë nuk mora atë me rrip në mes, por gjeta një version tjetër që vjen pothuajse njësoj si ai, thjesht se ky e ka prerjen kështu. Edhe ka këtë mbledhjen tek beli që ta tregon akoma dhe më bukur. Ky ishte me ofertë, nga 25 ishte bërë 13.000 lekë. E thash pse jo ta kem për tani gjatë verës. Pastaj isha qisha, u futa, jo, harrova t'ju tregoj edhe dy blerje të vogla. Te HM-ja, mora një palë vath që t'i kem për të kombinuar fustanin. Nëse do kisha këtu vathët që kam vendosur për fejesën time, dhe ato do kisha vendosur, por i kam lënë në Finland edhe u detyrova të marr këto. Janë këto dy palë, unë do vendos këto që janë si guack, nuk e di nëse dallohen mirë, por mora këto te HM-ja. Gjithashtu futa dhe tek Jumbo. Te Jumbo mora vetëm këto karficat e zeza për flokët, se nuk kisha edhe isha vetëm në kërkim në përshpi ku të gjeja ndonjë. Këto ishin 40 copë 800 lekë. Gjithashtu, doja t'ju tregoja një moment që mua më ngriu gjaku, por është për të qeshur. U futa tek Jumbo dhe në momentin që atje futesh, duhet që këto qeset e kartonit, gjëra që ne kemi bler nga dyqanet e tjera, t'i lëm tek ato dollapet me kode. Dhe unë e lash atje, u futa tek Jumbo po vija vërdall dhe thash, në një moment u kujtova, thash ku e kam lënë qesen. Më ngriu gjaku, po vija vërdall, po kërkoja si e çmendur. Pyeta një vajzë që punonte te Jumbo, i thasha mund të më ndihmor se më ka humbur kjo qesja. Ajo tha duhet shkosh te informacioni, pastaj po ria po vija vërdall të shikoja qesen dhe u kujtova që e kisha lënë tek dollapi, nuk e di. Domethënë një moment më niku i gjithë qefi im. Më pas u futa tek Shpari. Te Shpari nuk kisha në një gjë për të marrë, jo, doja të merja kuskus, por vetëm kuskus nuk mora, parë që kishte shumë oferta. Mora këto tagliatelet, ishin 1.600 lekë, është 250 gram. Thash ti marr, ti kem në shtëpi, bëj ndonjëherë me ndonjë gjë, me pul ose me një gjë. Mora këtë brumin për pica, unë kam provuar atë nga Konati dhe nuk e di se si do jetë ky i Shparit, por shpresoj që të jetë i mirë. Edhe ky ishte bërë me ofertë, 1.600 lekë ishte edhe ky brumi. Ka më mirë kur marr një brum, me bëj 2 herë atë, se nga që shpet e madhe, edhe e di se qa i fus brenda dhe se qa ha. Mora një pako me makarona, se nuk kisha në shtëpi. Mora diçka që nuk është e mirë, por mora këto patatinat, që unë këto patatinat i qoj një javë, sepse ha nga shumë pak çdo darkë që shikoj në një gjën televizor. Mora nga këto djath bebe, kam shumë, mund të kem vite pa ngrënë si këto, por mi kujtoj Gjesi, sepse e parë që po i hante një ditë, e thash do marrë edhe unë. Këto mozzarellat ishin me ofertë, ishin 1+1 dhe ishin 1.800 ose 1.500 lekë, nuk e mbaj mend mirë. Ishin këto të dyja, edhe më pëlqen kur i ha ndonjëherë, kur s'kam gatuar në një gjë, i bëj me domate, me borzilok, tani që kemi dhe borzilokun e freskët, edhe me mozzarella. Mora edhe bulgur, nuk e di, por ata që janë nga Korça, të më vjen të qesh kur e them këtë, por ata që janë nga Korça dhe gjyshet e tyre ose mamat të tyre përgatisin roshnica, siç i bëjmë ne në Korçë, që i hedhim në ujë dhe i zim si punë e makaronave, më ngjason shumë bullguri me to. Edhe më kujtohen roshnicat që ne ham atje, edhe gjithmonë këtë bullgurin e bëj të zjerë edhe me gjallë, edhe më shijon shumë. Të gjitha këto tek Shpari kushtuan 10.400 lekë. Doja të shikoja pak mozzarellën se sa ishte. Mozzarella s'po më del. Bullguri. Mozzarella është 1.700 lekë. 2 copë ishin 1+1.
Këto ishin të gjitha blerje, tani unë do ndrohem. Nuk e di, kam bërë një foto edhe besoj e keni parë për outfitin tim se çfarë kam veshur. Kisha veshur këtë këmishën që është e babit, është Tomi, edhe është kjo ngjyra e momentit që është kjo yellow butter, që është si gjalpi, edhe kam vesh jeanset. Kisha veshur dhe pupat e reja ato leopard, por nuk duhet t'i kisha veshur sot duke qenë se kam ardhur shumë orë vërdall dhe më janë lodhur këmbët. Ato janë t'i veshësh të dalësh pish një kafe dhe të vish në shtëpi. Nuk janë për ecje të gjata. Tani po ndrohem edhe do ha drekën time, të cilën e kam përgatitur që mbrëm në darkë, duke qenë se e dija që sot do dilja dhe do rrija me orë të tëra jashtë, që të paktën kur të vija të kisha diçka për të ngrënë. Kam bërë gjell me bizele me mish. Edhe këto, do ham drekën dhe të shikojmë se çfarë do bëjmë tjetër gjatë ditës.
Jemi nga dita tjetër e vlogut. Siç e keni parë, kam nisur një super ditë me energji, të mbushur plot me aktivitetet që unë dëshiroj t'i bëj, por do ju flas pak më vonë për librin e ri që unë kam filluar të lexoj, Miracle Morning, dhe e cila ka lidhje me të gjithë pjesën e paraditës se çfarë unë kam bërë sot. Por unë tani sapo jam kthyer në shtëpi nga pasticceria që isha, dhe dua t'ju tregoj shpejt e shpejt se çfarë kam bler te fruta perimet dhe të përgatis drekën se po vdes për bukë, duke qenë se mëngjesin e kam kryer që në orën 7:30. Ktu kam marr salmon, sepse thash të përgatisja dhe kisha kohë pa ngrënë, e mora një copë. Gjithashtu kam marr lule lakër edhe brokoli, duke qenë se nuk i konsumoj shumë, edhe doja vë vetes detyrim dhe qëllim që të konsumoj sa më shumë perime. Gjithashtu më kishte shkuar mendja për patlıcan dhe mora 2 të vegjël që t'i bëj në tavë me qep. I pam ishte grirë vetëm me qep dhe mendoj ta bëj nesër këtë gjë. Ktu te kjo qese i kam përzierë që të gjitha, kam marr domate, kam marr patate, hudhër edhe qep dhe këto janë të gjitha që kam marr. Tashi do t'i vendos në përvënde dhe përgatisim drekën. Shikoni pak se sa dritë të bukur kemi këtu te dhoma. Ora është gati, jo gati, po është 5 mbas ditës. Edhe po më shihni që po bëhem gati, por do dal e kishim në plan të dilnim me 2 shoqe të tjera, 3 goca. Njëra na e kthehu dhe tani ngelëm vetëm ne të dyja. Kështu që ne nuk e anulluam edhe jemi duke u bërë gati tani. Dhe do takohemi e do dalim, nuk e kemi caktuar vendin ku do shkojmë, por kemi menduar 2-3 vende, po të shikojmë se cilin do zgjedhim. Kam menduar të vesh fundin e zi të Zarës që bleva kur isha në Finland, se kam veshur asnjëherë, edhe them ta vesh sot, por nuk jam e sigurt se çfarë duhet të vesh sipër. Domethënë do vesh një bluzë të zezë atë të Zarës përsëri, duke qenë se shkon edhe nuk është se do vesh në një gjë ekstravagante, shumë moderne dhe kështu, thjesht. Por nuk e di se çfarë të vesh sipër, nga që tani është akoma diell dhe është ngrohtë, por kur të kthehem unë rreth orës 8-9, do jetë ftohur goxha koha, do jetë pak më freskët. Edhe nuk dua që të ftohem. Kështu që nuk e di se çfarë do vesh sipër, po do ja tregoj në fund. Të gjithë total dukun edhe se çfarë do zgjedh për të hedhur sipër. Tani vendosa këtë pudrën e Katris, që kam një vit që e kam bler, e shikoni pak është plot. Nuk e kam harxuar fare, edhe po shikoj sikur është tharë, më duket, ku dëgjon, më thoni, a kanë përveç se kanë datë skadence, po nga momenti që i ke hapur, nuk e di se sa gjatë mund ta bëjnë punën edhe të jenë tamam për t'u përdorur. Ndërkohë, doja të flisnim pak për librin që kam nisur dhe thash që do ju flas për të në momentin që do kem lexuar disa faqe. Unë kam lexuar 100 e ca faqe, ai ka 300. Edhe nuk e di, por më pëlqen shumë edhe më ka motivuar goxha. Më ka motivuar në aspektin që të merrem me veten time, duke qenë se gjithmonë, nuk e di nëse ju ndodh edhe juve, por unë nëse
një punë, të nuk po flasim për punë që kanë të bëjnë me lekët, apo me YouTube-in, apo me Instagramin, apo me pasticcerin, apo nuk e di, punët personale tonat, por ka të bëjnë me zhvillimin ton personal, si për shembull të lexosh libra, sa më shumë libra, apo si të bësh aktivitet fizik në shtëpi. Duke qenë se të gjithë, jo të gjithë, po pothuajse të gjithë, në rrethin tim shoqëror të gjithë domethënë e kanë këtë përtesën për të bërë aktivitet fizik, edhe gjithmonë ne i lëm aktivitetin fizik në planin e dytë, domethënë bëjmë gjitha gjërat e tjera përveç se të bëjmë aktivitet fizik. Të paktën kështu ndodh me mua. Çohem në mëngjes dhe them prit do iki një herë te pasticceria, do bëj një herë këtë, edhe mbas dite do bëj stërvitje. Dhe kur vi unë në drekë jam pak sasi e lodhur, nuk kam më energji. Edhe gjëja kryesore që unë dua të bëj me veten time është që të merrem aktivitet fizik dhe të kem një trup më të shëndetshëm, të ha më shëndetshëm, me lë për në fund, edhe më pas nuk e bëj fare, sepse vi e lodhur edhe nuk kam më nerva, nuk kam më fuqi të merrem me të. Edhe kështu që këto janë në aspektin personal që çdo njeri një herë duhet të fokusohet tek këto dhe më pas tek të tjerë. Nëse ne nuk fokusohemi tek arritjet personale, tek se si ne ndihemi me veten tonë, tek arritjet tona, nuk mund të kërkojmë sukses nga gjërat e tjera. Kështu që ai libri më motivoi edhe më mësoi edhe më futi në sfidën që autori ka krijuar, që është sfida 30 ditore që unë shpresoj ta mbaj edhe të më zgjasi gjithmonë kjo lloj gjë, jo vetëm për 30 ditë. Kjo sfidë ka të bëjë që ne të zgjohemi çdo ditë në orën 5 të mëngjesit dhe të merremi me gjërat në aspektin ton personal, si për shembull, unë në qëllimet e mia tek fletorja kam shënuar të bëj aktivitet fizik, sikur 30 minuta çdo ditë është fiks, të bëj aktivitet fizik, të lexoj sa më shumë libra dhe dua që t'i futem përsëri gjuhës finlandishtes. Por dhe këtë bëra në fakt në mëngjes, jam çuar sot për herë të parë në orën 5, razilja, po më vinte për gjumë, por thash Angji çau, mos e lër, sepse po e le, nuk është se do merret dikush tjetër apo do të shtyj dikush tjetër që ti të çohesh edhe të merresh me këtë gjë. Kështu që u çova edhe bëra gjën më të mirë, bëra të gjitha gjërat e mia personale, më pas u ula, atje tek libri thoshte që të ushtrohemi me frymarrjen, të dëgjonim frymarrjen tonë gjatë kohës që merrnim dhe nxirrnim, kjo të bënte që të çliroheshe nga stresi, nga shumë mendime të tjera. Më pas kam shkruar për çfarë jam mirënjohëse unë sot, për shembull çfarë isha mirënjohëse unë sot. Më pas lexova 20 minuta librin, këtë librin që jam motivuar, dhe më pas u çova, u vesha dhe mora tapetin e palestrës, e nxora në balkon, edhe pse ishte pak freskët, ishte 9 ose 8 gradë, po ishte goxha ajri freskët, por unë isha me rrobat e palestrës edhe me anë të lëvizjeve fillova dhe u ngroha, nuk isha ftohtë, por që më ka shijuar shumë bërja e palestrës në mëngjes, sidomos në balkon, sepse dëgjoheshe vetëm cicërimat e zogjve, pulat që janë atje vërdall, edhe kaq, as zhurma makinash, as zhurmat e njerëzve që punojnë, as një lloj gjëje tjetër, dhe nuk ishte gjë më të mirë se sa të bëja palestër në balkon me rrezet e para të diellit. E kam filmuar, e keni parë, por domethënë më dha një lloj energjie dhe në mëngjes, kur Xhesi u zgjua dhe më mori në telefon, gjatë ditëve të zakonshme më përpara, kur më merrte në telefon, isha përtoj të çohem, dua të ri akoma në krevat, dua të mos çohem, të ri dhe pak, edhe gjithmonë kapeshim për këtë pjesë, më thoshte çau Angji, mos ri kot, çau merrem me ndonjë gjë. Edhe jo se s'bëj gjëra gjatë ditës, por është ndryshe kur e nis ditën që në orën 5. Edhe sot isha komplet ndryshe, isha plot energji, madje edhe ai po qeshte me mua se isha gjithë energji, kërceja, këndoja, vetëm flisja, tregoja se si më shkoi zgjimi i mëngjesit,
Dhe më pas bëra mëngjesin dhe në orën 7:30 i kisha mbyllur të gjitha këto 4 gjëra, të cilat i zvarisja gjatë ditës dhe në shumë të rasteve nuk i bëja. Më pas shkova dhe tek pasticceria dhe isha plot energji. Tani mbas ngrënies së drekës, në fakt e kam pasur gjithmonë që mbas ngrënies së drekës unë fikem fare. Nuk e di, jam shkakton laktoza ose gluteni ndonjë gjë, por gjithmonë e kam pasur këtë gjë. U çlodha rreth 1 orë, pash pak YouTube, edhe tani jam çuar dhe siç e shikoni. Kështu që ja u sugjeroj dhe juve ta bëni, nuk e di kush do i bashkohet sfidës time, madje doja ta cekja pak këtë gjë, që e kam postuar dhe në Instagram në story në mëngjes, që tregoja për rutinën time të mëngjesit, rutinën e re, edhe thash kush do i bashkohet sfidës time. Dhe gjejeni pak, vetëm 6 veta kam nxjerrë një pyetësor, një poll, ku të zgjidhnim edhe unë do i bashkojmë kësaj sfide, unë nuk e bëj dot. Dhe 6 veta kanë pranuar që t'i bashkohen sfidës, ndërsa 13 të tjerë kishin zgjedhur që unë nuk e bëj dot. Pse nuk e bëni dot të njerëz? Provojeni të paktën një herë dhe do shikoni që do ju pëlqej. Tani unë shpresoj që të vazhdoj kështu, se sot është ditë e parë dhe prandaj po flas me kaq entuziazëm dhe më ka pëlqyer. Por shpresoj shumë që ta mbaj këtë gjë. Këtë gjë nuk do e bëj të dielave dua që të fle pak gjumë, por 6 ditët e tjera të javës dua që të kem këtë lloj rutine. Dhe kaq për sa i përket kësaj, në qoftë se ju do i bashkoni kësaj sfide, ju ftoj që të më komentoni dhe të thoni dhe të ndani eksperiencën tuaj me mua, madje mund të më ndiqni edhe në Instagramin tim, ku mund të më shkruani dhe të ndajmë bashkë këtë eksperiencë, këtë rutinë të re. Tani do bëjmë gati se ora është 5:25, unë duhet të kisha dalë në orën 5:30, imagjinoni unë si jam lyer akoma, dhe jam akoma duke folur këtu me ju. Kështu që tani po bëhem gati shpejt dhe shihemi më vonë, ose besoj se do e bëj një mbyllje për këtë vlogun sot, se kemi treguar plot gjëra të bukura. Tani po bëhem gati dhe shihemi pak më vonë. Po të bësh outfit check në kuzhinë me tenxhere vetëm unë i bëj. Atëhere, unë jam gati, si që shihni kam kapur flokët, tash unë kam hequr fiksimin me fjalën edhe dhe po them si që shihni. Kam veshur këtë bluzën me kopsa që ma keni parë shumë herë, kam veshur këtë fundin e zi, që është i gjatë, që ka këtë çarjen para, dhe kam veshur atletet këto special që janë, të Adidasit, këtë çantën e zezë të vogël, dhe këtë gjaketën ngjyrë gri që është shumë e ngrohtë dhe mendoj se më shkonte më shumë duke qenë se është më sportive. Kam edhe gjaketë zezë, por ajo vjen më serioze, që kisha veshur dje kur dola në tek, por ajo është më serioze dhe them se kjo shkon më shumë. Tani po ikim më vrap, sepse ora është 6, unë do të dilja që në 5:30 nga shtëpia, ora është 6:02 dhe unë jam akoma këtu. Tani nuk e di ku do shkojmë, do filmoj disa gjëra ku ne do shkojmë, dhe do shihemi kur të kthehem.